Po, fratele, po thëre me lajmet i kemi shumë interesante. Disa persona kanë grabitur një dyqan celularë shkurë në Vlorë, ditën djeshme. Ata kanë pasur, nuk kanë pasur interes për të vjetë. Nuk kanë pasur interes për të vjetë telefonat, por thjesht të gjendën një lek brënda, se telefonat ishin blokuar. Me kode. Tërko, Ardo, duaja ka marrë peng burin e saj. Burin e ti, e saj, të vetëm e tëmë. Në shkuptim, nuk e lejon më të dalin nga shtëpia. Pasi ka me rak për punën e infektimit dhe Covidit dhe kjo i ka vënë ultimatum burit që mos të dalin nga shtëpia më, për ndryshe kjo do të largohet e je me saj. Jama, ja. Burit më të ndjet një presion shumë të madh. Pasi nuk di ku ta qaj hazu, pasi edhe njerëzit nuk e, edhe kuptojnë. Dobëj zdiu dhe nuk e kuptojnë, po edhe nuk e ndihmojnë dot. Ty ka gjithë një mënyrë tjetër, Aldo. Grijes natën, ku gruaja fle gjumët, vete pikafet e lokali lagjes, pjesht për të ishë atë fiksimin, që doli jashtë. Pasaj do kemë pas një shërë midis disa personave të dheur. Arsia ka qenë për qafimi. Një prej zotrive kërkonte të përqafonte një mikun e tij që ishte në lokal. Ky nuk ka planuar të afrohej, se kishte me rakun e infektimit dhe ka filluar një sher i papar, një zëng. Në fillim u duk sikur ishte shaka, por ka përfunduar shumë keq, pasi të dy personat janë kapur me duar në njëri tjetrin. Jamë. Po, ti jesh për një përqafim, Aldo, të zgjesh me shokun për një përqafim është diçka absurde. Por doan të zgjesh se përqafoj ose nuk e përqafoj. Po, ai dëshën të përqafonte shokun, po ai tjetri nuk e pranonte se kishte me rakun e infektimit. Ka faj. Ka faj dhe ka përzën rreth e vërdall lokalit, dhe vrap, kërkoj që mes këtij humori ka nisur dhe një inat. A pse ishte humor ky? Po kjo ishte si humor, e mori si me humor, a i pastaj për e kuptoj që si ishte humor, filon dhe debatet dhe shtytjet në duar. Iko, pastaj? Ndërkohë, Aldo, ke një problem me lagjit në Vlorë. Problemi më të madhe kanë pizza jollet, këta që kanë pizzën që është bej në shpi. Kanë ndryshuar lagjit, nuk kanë më emrat që një lagjit e vjetët e Vlorës, si Kalitroj, ose... Tani vendos një emrat lagjive si pas një personi që jeton aty. E kjo ka shkaktuar... Po, me thënë, unë nuk jam aty, është lagje Altinit. Pa, jo më jashtë. Ndërko, gjithë ka punojnë të pitave, e kanë shumë vështirë dhe normalisht gjithë porosit o shkojnë të që janë të ftohur. A, kuptova. Ose ndryshe i shkojnë në vendet të tjera. Adresari është që problem, kjo është e vërtet. Po. Kemë më, apo pasaj jo? Jo, të kështë ardoj, kemë t'i lëmë për të hënën. E parë që është rëngove shumë.